Gerdi, çfarë rrezikon Partizani tani apo pjesëtarët e tij? Si me kjo pyetje më kujton veten time kur isha trajner të Apollonia, që sa ula ti mbas ndeshjes të atë. Po më rrezikon Evropën. Konferencë mbas ndeshjes. Mos e the dot për shkak të rezultateve pozitive. Pyetje e parë në një gazetar atje, profesor, e ke përmendon një largimin e skuadrës? Jo, këtë të lutem, këtë dhe, e keq interpreton ti. Unë thash, çfarë rrezikon Partizani dhe pjesëtarët e tij tani? Po pra. Pra, mund mos futet në Evropë fare për shembull. Ana psikologjike. Bie në renditje fare, për shembull, po marr Evropë, Evropën mund tash. Po Gerdin e vur shumë ciklet se Gerdi është pjesë e klubit. Jo. Kur do të tani unë do të marr një mendim. Jo, është një unë do vitet e ty sa mirë. Unë po pres e prisja domethënë që të mbesh pyetje për Partizanin dhe të ngasmohesh. Sigurisht që do të bëj pyetje për Partizanin. Por që do të filloj pak me profesor Çelën që tha për tre largimet. Ti jemi sinqert, kur largohen tre lojtarë kryesorë skuadrës, normalisht është 30% dhe 30% lojtarët, po themi kryesorë. Mm. Mos të bëjmë sikur tash të kemi memorit të shkurtër, plus që Partizani ato të ardhurat, rimbursimet, ato që folëm ne për Egnatien, që i ka minus të hedhura dhe rrezikon mos marrë në pjesë në Evropë, ndërkohë që Partizani është në vend të dytë aktualisht, ka rimbursuar një shumë. Sot është vend 2, se nesër mund të jetë vend 3 ose të 4. Partia ishte vend parë. Partia ishte vend parë tani. Po pra, Partia ishte 4 pikë para. Por sot s'ka mbaruar java 20, janë 3 ndeshje nesër, mund të fitojë Erzeni, mund të fitojë Vllaznia. Dhe ju mund të fitojmë vend 5. Dhe del vend 4. Jo, po vend 6. Po vend 4 më del. Dakord. Po flasim për lojë, po ekonomi tani. Po pra. Ashtu si ishte edhe kjo dinamik është në klasifikim, 3 pikë e kemi thënë. Po pra. Por unë jam i bindur që Partizani ka potencialin që do jetë aty. Do rivalizoj sepse ka një ndeshje direkte me Tiranën. Gerdi e thut tikët, nuk e thot trajneri. Do rivalizosh thut ti Gerdi. Tani trajneri edhe ai dëgjove, e dëgjove trajnerin. Ti nga Afrika që ke. Do të thënë e çon aty ku s'duhet. Po një tani unë do doja shumë. Tani mund të kthehet Partizani te rezultatet pozitive, këtë më thuaj me logjikën tënde me ato që sheh. Po të mbijem një pyetje teknike të parën, që çfarë ndodhi, një rezume të shkurtër. Tani e bëri Muça, do bëjmë përsëritje, një herë me zërin e Muças, një herë me zërin tënd. Mos e kam një këndvështrim tjetër për të shtuar diçka tjetër. Ne ta dëgjojmë këndvështrimin tënd. Po do më lësh një replikë pastaj. Do më hapësh replikën. Po patjetër, profesor Çela. Për mua ka qenë një pjesë e parë dhe për meritë të Laçit, pa diskutim, po edhe Partizani. Mos harojmë, javën e kaluar, janë bërë dy zëndësime, Hoti da Silva janë futur minutën e 70, diçka e tillë, si alternativa, nuk ishin nga fillimi, në këtë ndeshje janë futur nga minutë e parë, të dy. Në më thënë, u hoqë dorë nga Maget, e një lojtar, të themi, është i datinës 2003, dhe në sistem loje kaloi sepse po mirë apo po keq. I kushtozuar tani i kushtozuar Hoti nga largimi i Rapajt është sepse e thash javën e kaluar dhe nuk e thash kot që tekniku ka në kokë një sistem loje. Domethënë nuk është se do të ndryshoj. E ka të ishte ndryshim skeme sot Partizani. Në ka një sistem. Pse kishte ndonjë skemë sot Gerdi? Po si s'kishte pjesë parë tash ishte rrjedh tani. Po vetëm lojtarët që nuk të golit, merrnin vesh gjë. Po ta mbaroi unë të shpreh një opinion tim në këtë gjë më. Po. Mirë Gerdi, vazhdo. Ta mbaroi unë, pastaj më bëj replikë sa duash. O Gerdi, po ne kur ishte për të përshëndetur këtë trajner, ne kemi përshëndetur. Dhe kemi thënë atë llave shumë të mira që faza ofensive e këtij trajneri, unë kam qenë ai që e ka. Jap një opinion unë. Gerdi opinion, po fol atë realitetin që bën. Po sa mirë të mbaroj skemën. Realiteti. Se nga që ngacmojmë çdo javë dhe do na e marrin për personale. Që familjes kuqe ti bën mirë. Në qoftë se do fit do si problema ta mbaroj një herë pastaj. Ta mbaroj sa mirë. Se mund të dalësh një logjikë. E do vite ty pastaj. Mund të dalim me një mend të dy bash. Replika Emilian. Tani në pamje të parë, kur pash formacionin tash trajneri ka besuar të themi lojtarëve ekspert që ka, sepse ishin të gjithë lojtarët me eksperiencë. Pjesë e parë ka qenë një pjesë e parë për mua shumë e bukur, me ritëm nga dy krahat dhe për meritë Laçit dhe përsëritje prap. Dhe mos harojmë Gerda që në momentin e shënimit golit të Partizanit, ka pasur një blackout të skuadrës Laçit. Nuk po organizohesh dhe nuk po dilte
deri në atë deri minutën e pasimit të golit, Laçi kishte rrezikuar dy herë. Pësoi golin, nuk po organizoheshin. Ka qenë një episod në fundin e pjesës parë, një ndryrje e papërgjeshme në këndvështrimin tim, të një lojtarit me kurri me shpinë nga porta përballë në vijën anësore që nuk kishte se bësh ajo ndryrje, dhe pësoi goli në sekondën e fundit të pjesës parë. Që mund të shkohesh, sepse ne di shumë mirë se si mund të shkohet nga ana psikologjike në dhomat e zhveshjes me rezultat po, në avantazh. Kurdo? Un bilaci ku ishin 0-0 për atë punë. Po mirë, tash më kam si erdhi. Minutë 2. Jo, po flasim për gjithësinë e lojës gjithë. Un jam bilaci ku mi mensa. Un jam dakord me ti. Partizani ka volum, ka volum. Skuadra nuk ka ekip më të mirë se Partizani, ekipet e tjera. Nuk janë më të mirë se Partizani. Tani, të dal un, ja ta them un, as Tirana, as aty aty janë skuadra. Për mua është problem drejtim. Tani, të vetmi problemi që un shoh janë ndërimet e shpejta.